për të parandaluar dhe evituar dëmet e zjarreve gjatë periudhës së verës. Strukturat e shërbimit për mbrojtje nga zjarri dhe shpëtimi në Bashkinë e Kelcyres kanë përgatitur një plan të detajuar masash. Krahas mbrojtjes në gatishmëri të infrastrukturës teknike, synohet forcimi bashkëpunimit me komunitetin dhe njësitë administrative gjatë kësaj periudhe. Gjithashtu do të funksionojnë edhe grupet e vullnetarëve si dhe do të vendosen mbrojtues për zonat e riskuara nga zjarri. Masat për mbrojtjen e zjarreve në pyjen e kullotave, përveç atyre që janë marrë, janë dhe në vazhdimësi. Aktualisht kemi bërë rifreskimin e numrave të kontaktit që kemi me personelin, me punojësit e policisë së rendit, apo me rojtarë në përpyje, dhe më pas fillon organizimi i grupeve për grupe vullnetare për fikjen e zjarrit si pas zonave që kemi. Për çdo rast që fillon fillim vere apo stinin e nxehtë, bëhen disa masa, duke filluar edhe me bashkëbisedimin me punonjësit që kemi neve në bashki për krimin e grupeve vullnetare, por dhe me takimet që bëjmë me komunitetin, siç janë dhe kryetarët e fshatrave apo banorët e fshatrave, ku caktojmë dhe zonat e përgjegjësisë, caktojmë pikat e kontaktit, caktojmë mbrojtësit që në çdo rast zjarri në çfarëdo lloj situate të bëhet lajmërimi sa më shpejt dhe në kohë sa më të shkurtër të reagojmë që zjarrin ta kapim nëpër masa sa më të vogla sepse është dhe më e thjeshtë për ta fikur. Përgjatë një viti zjarret e rëna në këtë bashki kanë qenë të pakët në numër duke mos shkaktuar problematika të mëdha.